Shkem jam juli dhe t'gjova që do t'besh 100,000 followers në TikTok. Do t'besh i famshëm për arsye dhe tua, ke gati sponsorat, ke gati biznesin, ke gati njerëzit gjitha, po s'ke gati 100,000-shen. Dhe do t'a bësh këtë shumë shpejt, do t'a bësh këtë për 3 muaj. Unë tani si ekspert i TikTokut, kam ndihmuar disa njerëz që të shkojnë tek 100,000-shja në TikTok, kam shkuar për vete tek 100,000-shja. Me këto që di tani, mund të shkoj muaj për muaj tek 100,000-shja në TikTok, po ta hap edhe ta rihap prap, sepse kam mësuar disa gjëra që duhet i dish edhe ti për TikTokun dhe për mënyrën se si mund të shkosh për 3 muaj 100,000 followers në TikTok. Gjëja e parë është profili, tema dhe qëllimi i audiencës. Profili është profili jot, si do vësh emrin, vendosësh një emër tënd, mos vësh emrin Miri për shembull, edhe Miri ka 100 veta edhe ku të gjejnë, siç e vura unë aventurat e Julit. Diçka interesante, kuptohet që është për aventura, kuptohet që është Juli, u zgjidh muhabeti që te emri i ke bërë reklam vetes. Në momentin që ke zgjidhur atë, ke zgjidhur gjysmën e punës. E dyta është lloji i kanalit që do zgjidhësh, pasi do vësh emrin, unë e vura për aventura, do flasim për udhëtime. Tani unë mund të di shumë gjëra nga gjuhët e huaja apo nga matematika apo nga shau, por kanali është i dedikuar tek udhëtimet. Është shumë e rëndësishme të njihesh në atë gjën për një gjë, sepse njeriu që do të bëj follow, do të bëj për atë një gjë fiks, që është premisa e gjës që do japësh. Ti më pas e sudhëton fare edhe bën gjëra të tjera, por ajo që duan të mësojnë njerëzit është për udhëtimin, për shembull në rastin tim, apo në rastin tënd për gjën që do japësh atë. Atëherë ti do e bësh profilin fiks për atë gjën, sepse brenda 3 muajsh ti do të tregosh që je ekspert në atë gjën. E mos ti jesh ekspert, do bëhesh ekspert avash avash, por do mësosh ti bashkë me ata një rrugëtim 3 mujor, se si ti do vesh 100k dhe ata do mësojnë diçka që do japësh fiks. Ti mund të jesh profil tenisi, mund të jesh profil për ushqim qënsh, mund të jesh profil për librat. Rëndësi ka që ti duhet jesh më i miri në atë që bën. Dhe do vendosësh sot tani direkt pa hapur akoma se kush është audienca jote kryesore. Në Shqipëri fatkeqësisht kemi një të keqje që ne nuk e vendosim dot audiencën, themi shiko. Të unë duhet bëj një TikTok për shumë për njerëzit që kanë macet të zezë vetëm që t'ju shes bluzat kuqe, sepse njerëzit në Shqipëri që kanë macet të zezë me bluzat kuqe nuk janë 100,000 veta. Edhe njerëzit që udhëtojnë me pasion në Shqipëri nuk janë 100,000, por unë e gjeta mënyrën sepse u jap informacionin më shumë se u jap biletën e udhëtimit. Kupton, nuk udhëtojnë 100,000 veta në muaj në Shqipëri, por 100,000 veta në muaj të paktën minimumi duan të mësojnë për ide të reja për të udhëtuar. Dhe unë jam këtu me profilin tim për shkak të udhëtuar dhe këtë, edhe ti mund të bësh një profil të përafërt për diçka tjetër, edhe t'u japësh gati informacionin që ke dëshirë t'u japësh. Pasi i bëret gjitha këto, do fillosh me videot. Unë rekomandoj që të postosh 1 deri në 3 video në ditë, mundësisht 3 video në ditë. Nuk ka aq shumë rëndësi orari, rëndësi ka që të jetë përhapur, për shembull 1:10 të mëngjesit, 1:2 të drekës, 1:6 të mbasdites është super. E di që njerëzit më të shumtë janë në orën 9 darkës, por fryhen avash avash sepse nëse ti hodhen në orën 10 kanë fjetur ata edhe të nesërmen ka ikur algoritmi, ka thënë mirupafshim. Për shembull ora 10, 2 dhe 6 është perfekte. Nëse do, mund të studiosh më mbrapa ato analizat e tua, pas një javë, pas një muaji dhe të shikosh cilat video të ecin më shumë. Nëse të ecin dark, hidhin orën 6, 7, 8 ose 7, 8, 9, çfarë ti ka, do e gjesh mënyrën tënde avash avash. Si fillim, fillo me 3 video në ditë, ditë për ditë, video të bukura. Do mendo se çfarë do hedhësh një herë, video, poste, ato karuzelet që ikin kështu, të gjitha ato fotografi, gjëra të tjera. Pasi mendon këtë, do mendosh videon perfekte. Videoja duhet të jetë e shkurtër, sepse sa më gjatë jetë video, aq më shumë duhet të rrinë njerëzit që të bëhet ajo virale dhe duhet thuash 5 minuta gjëra interesante, ndërkohë që ti për 5 minuta mund të bësh 5 video interesante me nga 1 minutë dhe duhet të godasësh që tek sekondi i parë. Është shumë e rëndësishme në TikTok, unë isha në autobus një natë edhe po shikoja njerëz që ishin telefon 1 2 3 4 5 veta edhe ja bënin kështu. Tek tek tek, që do thotë kjo frekuenca gjysmë sekondi, ke gjysmë sekondi që të shikoj ai tjetri videon dhe po e pe videon TikTok u thot wow, kjo është video interesante, po u sugjeroj edhe 10 tjerëve. Po e pan ata 10 u sugjeron 100, po e pan 100 u sugjeron 1000, 10000 e të tjera. Nëse 100 të parët e pan dhe s'është interesante, do ngelesh tek 200 shikime, që është gjuna se shumica mund të jenë bota njëra tjetër të TikToku që kontrollon vet se çfarë ashtu ke hedhur, edhe është më e vështirë. Pra që në fillim do bësh një video interesante mbase 1 minutë, 30 sekonda, 15 sekonda, çrëncë ka, por sekondi i parë do jetë aq interesant sa gjithë pjesa tjetër. Dhe 3 sekondat e parë, nëse ti për shembull merresh me montazhin, unë nuk merrem shumë me montazhin, vetëm i hedh bam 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 atje, vetëm të kemi, por nëse ti merresh me montazhin dhe do gjysmëore që të montosh një video 1 minutë, atëherë 15 minuta e kësaj gjysmëorashit, merru vetëm me 3 sekondat e parë, bëj perfekt. Kur të kesh ata perfekt, do rrin njerëzit, sepse do thuash ti në fillim për shembull, ja si të bësh 100,000 followers whatever në TikTok për 3 muaj, edhe atje do i kapësh. Qofse i the ti ja si të edhe të hoqën i tre me njerëzit i kanë fare dhe nuk e shikojnë fare videon. Ti mund ta kesh shumë të bukur, janë gabime që i kanë bërë në fillim, domethënë bëja me video YouTube-i
20 minutë që njëherë e ko, dhe gjëja interesante nuk që 15 minutat e para, që 5 minutat e fundit. Unë këshu e kisha storytelling, e që rrugës qa gjëja interesante ndarë, po nuk i shikon të asë njeri, vend e video 20.000 shikime për shumë, dhe kush e shikon të video në dinte që e bukur në fund, po të tjerët nuk e shikonin pare. Këshu që bëje interesante që në sekundat e parë. Shumë njerëz si rekomandojnë të merresh me TikTok, më rekomandojnë gjithashtu të merresh me trende të ndryshme, fillosh ato kërcimet njërën tjetrën, në qoftë se je këtu për një kohë të gjatë dhe jo të bësh sot të njohur edhe mos të jesh më nesër, rekomandoj mos të merresh fare me trendet sepse trendet na janë trende, fillojnë sot i kin nesër. Për shembull, imagjino ti isha unë i njohur për diçka për Ice Bucket Challenge që kanë 2015-ën, ku diun. Edhe tani nuk je më, thjesht nuk je më, duhet bësh diçka tjetër. Njëherë do hedhësh akull në kokë, njëherë do bësh budallaj, njëherë do bësh ku diun të zgjuarin. Trendet nuk janë për diçka afatgjatë, për diçka tremujore po. Ti do vesh 100.000 bam bam, bëj të gjitha ato, futu ça trende kanë TikTok, po e bëri njëri bëj edhe ti. Po bëri Ronaldo atë me bidonin, bëj edhe ti. Po bëri bam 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 duke kopjuar, duke bërë kështu, bën sa të duash. Por duke qenë original, ke një pjesë afatgjate, pra i bën tani 100.000 ti për 3 muaj dhe pastaj vazhdon avash avash derisa sa të lodhësh vet, sa të mbyllë TikToku siç u mbyll dhe Vine edhe të tjerë. Gjithashtu rekomandojnë edhe për hashtagjet. Unë hashtagje nuk vendos fare, kur i vendos ku diun. Copy paste aty hajde shëndet, nuk ka ndonjë rëndësi të madhe, nuk ndryshojnë numrat të vërtetën, ndryshojnë numrat nëse je original në atë që thuan, nëse e thua bukur, edhe nëse ke një popull të tërë që të mbështet në atë gjë që bën sepse ti e bën më mirë se gjithë të tjerët, shumë mund ta bësh. Me hashtagje do të rritet 1% ajo, do nga 10.000 do vej 10.100. Një gjë tjetër që rekomandojnë është angazhimi me njerëzit. Unë për shembull kur hedh në TikTok i lexoj të gjitha komentet që më dërgojnë, por nuk u akthej mesazhet. Thonë që nëse i kthen komentet, nuk u akthej se janë shumë, vinë me na 200 komente çdo thosh. Thonë nëse i kthen ata shkruajnë prapë dhe kthehen edhe një herë, edhe shton 100 shikime, po mendoj se ai është tek plus 1% prapë. Unë personalisht mendoj kështu dhe nuk e se rritet shumë qoftë u akthen apo nëse s'u akthen. Ti tani nëse ka një pyetje të bukur ata dhe ke dëshirë ta kthesh dhe ke dëshirë të përgjigjesh, po shumë interesante përgjigju tek ajo sepse je interaktiv me atë që bëj. Unë i mbledh të gjitha pyetjet dhe bëjmë gati e bëj video nesër. Pra nëse 10 veta më thon pse s'ke vajtur në Zvicër, tek këtu them, po më plaku do shkoj ose kam qenë njërën tjetrën, shkoj në Zvicër edhe i bëj videon edhe ke 10.000 veta që do shikojnë sepse ata sapo të pyeten para një muaji, para dy muajsh për pyetjen fiks atje. Gjërat e tjera që rekomandojnë janë përdorimi i duetëve dhe stitch edhe ca gjëra që janë në TikTok atje të cilat unë nuk i kam bërë, nuk i bëj dhe prap nuk mendoj se të rrisin në nivel të madh. Janë të mirë për të vajtur 10k, janë pa para, mund të shkojë çdo njeri 10k, por për të 100k është janë. Nuk janë, për të 100a nuk janë këto. Domethënë janë për si të bësh 100.000 euro. Y me lloj lloj mund të vjedhësh, mund të bësh njërën tjetrën bla bla bla. Por që të bësh milioner, nuk bëhet ashtu, duhet të rritësh një kompani njërën tjetër. E njëjta gjë me TikTokun. Gjithashtu rekomandojnë njerëzit që thonë bëni like, subscribe njërën tjetrën atje poshtë. Unë shumë rallë kam bërë, mos them se ka bërë fare në TikTok, për shumë nuk e kam bërë dhe njerëzit që duan të ndjekin do ndjekin. Kështu që mos u çaj kokën njerëzve, mos e humba të 5 sekondë. Sa të thuash ti bëni like, subscribe, comment njërën tjetrën, ka ikur ai tjetri. Këto ne ke hequr nga ajo gjëja që ka. Ai është futur të shikoj ku diun doktorin e maceve, nëse ti merresh me veterinari për macet, por shumë nuk është futur ti thua bëj like, bëj comment, faleminderit shumë nga zemra që më mbështesni, njërën tjetër janë gjëra totalisht të lodhshme dhe njerëzit nuk duan lodhen në internet, duan të thosh bam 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 gjërat atje këto ne iku haqën e ndaj njerëzit futen në lidhje toksike sepse janë interesante. E din që do vuajnë atë lidhje në atje, por janë interesante. Të lidhje lëshohen urra, ndaj njerëzit bëjnë aventura, flën për jashtë, por shumë sepse u kënaqet shpirti. Nuk kanë hotele, shtëpi kanë të tërë. Domethënë me 600 euro i do harxhosh vesh një vit vërdall botës, 600 euro blen një dyshek shumë mirë dhe rrin shtëpi. Por është aventura dhe thrillimi. Dhe këtë thrillimi ti mund ta bësh në video. Gjë tjetër është shmangia e gabimeve kryesore që janë mos të merresh me copyright, mos të futesh në sherre të ndryshme në TikTok, mos bësh gjëra që të mbyllet aplikacioni, mos të shash një rendi, të mbyllet fare llogaria edhe ngelesh të hiqje do fillosh një 3 muaj të tjera pasaj. Pasi ta bësh këtë, të sigurohesh se cilat janë video me copyright, çfarë duhet bërë njërën tjetrën, kur ta mbarosh këtë, do merresh me analizimin e të gjitha statistikave. Pra, hodhe sot, mos e shiko direkt sot sa vajti një rëndje, po në fund të javës, pas një jave, ulu merë, po në tre video që hodha të hënëm, pse vajti kjo 50k, kjo 100k, kjo 200k. Çfarë ndryshimi ka? Ka kjo, okej, okay, hajtë bëjt tre video si kjo, dhe jo një të bardhë një të kuqe një jeshile. Kjo pse e si jeshilja, pas një jave do bëjt tre jeshile, apo do bëjt dy jeshile një të kuqe që ti testoj pak më shumë, sepse kjo nuk ecë. Në kjo pse do të ecësh normalisht, kjo pse do të bësh për qef,
Bëj siç bëj un video për çe, unë e di çfarë, un bëj film maleve, po un bëj video edukuese sepse shumë pëlqen mua ta. Domethënë do thua se një udhëtar s'mund bëj për TikTokun, po un jam dhe TikToker, kështu që mund bëj për TikTokun, pavarësisht se nuk do vej 1 milion shikime, un e di se çfarë do njeriu të vej 1 milion shikime dhe prap bëj atë që m'pëlqen mua. Por nëse do të vesh 100k, pak a shumë duhet bësh atë që do populli dhe ata që të shikojnë, sepse ata do bëjnë share, ata do bëjnë like, ata do komentojnë, ata do bëjnë gjitha. Domethënë, nëse ata duan kërcim, duan kërcim. Në qofse është trend X këngë, mos bën këngët e 90-s. Unë këndoj këngët e 90-s e 80-s, 70-s, 60-s, 70-s dhe mendoj se do bëjmë një orë. Jo. Na mbërdhën ai. Me ato mënyra nuk bësh. Merru me njerëz tani. Qofse njerëz dëgjojnë X këngë, ti mund mendosh që është këngë e degeneruar, vura punë e madhe njerëz se nuk vdes atje, thon dritë dorë atje. Jo, do vë këtë këngë se s'bën. Do vesh 100k për 3 muaj. Kështu që mendoje. Uli, lexoj analizat, çfarë duan këtë, këtë, këtë. Pse ecë kjo video? Okej, 20 video këtë javë, 21. 3x7 21. Në këto 21, njëra video të ka vajt 500k, tjerët ka vajt 90k. Këto që ka vajt 500k, bjeri në qafë. Pse ka vajt atje dhe bëje një 5 herë tjera, edhe dole të 100.000, jo shikime në total, 100.000 followers, flasim tani, për 3 muaj, gjithë që totalisht bëhe. Unë si që thash e kam provuar të, e kam bërë këtë me disa profile, me disa njerës, edhe jam i gatshëm të bëj, mas edhe me veten time, po në një gjuhë tjetër, për shumë që ose veten në Indonezi, edhe bëjt një ta gjirat bëjtu me këto që kam suar tani pas një 12 vjetës që merë me media, me radio, me televizion, me YouTube, internet, gjitha këto, që ose bëj në gjuhën e Indonezis në Bahasa, për 3 muaj besoj se arri më shumë se në 100.000, besoj se arri për një muaj, por duhet testuar që të flasësh normale, po, se, duhet mësosh dhe gjuhën njërën tjetër, po totalisht i arrin atje sepse di mënyrën se si bëhet. Në momentin një mësoj mënyrë është si kur të marrësh një milioner, talësh pa leket, i thosh bëu milioner prap. Pa punë madhe i bën prap sepse di mënyrën si ta bëj, mase do i marr ca kohë ose i lë 1 milion ti bëj 2 milion i bën direkt. Nuk është bast, është thjesht mënyra se si funksionojnë gjërat. Do thuash ti pse do bëjmë, pse do i bëj këto 100k, sepse deri tani menduam se ti e kishe qëllimin se pse do bëhesh. Po nëse nuk e ke qëllimin me 100.000 veta që të njohen këta, është një ushtri e tëra që të mbështet në atë që bën. Nëse ti për shkak të një profil maceve të sëmura, atë edhe ti ke një klinik, atëherë gjithta njerëzit 100.000 kur u sëmuret macja e atyre do vinë tek klinika jote. Në qofë se ti ke një TikTok me, kudu, me truk të rekëndë, që atëhere palestrën që ke ti, apo në qofë se s'ke palestrë partnerizon me një palestrë, i thua shiko, unë kam gjithë ta njerëzit 100.000 veta që më djekin, do i sjell të palestra jote, edhe ta do e përdorin të gjitha të famën tënde në atë rast për të blerë paketën. Unë mund ta zgjidh këtë muhabet për shumë duke marrë me udhëtimet, kam 200.000 veta këtu, 100.000 ande, 100.000 amër, 600.000 veta në total në Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, edhe të gjithë ta, kur duan të bëjnë udhëtim, e din që Juli është eksperti, supozohet, sepse merret me udhëtimet, dhe vinë kërkojnë udhëtimet tek mua dhe mund t'i çoj diku. Këtë gjë mund ta bësh ti me çdo lloj gjëje, me udhëtimet mbase jo se e kam bërë, po mund ta bësh me gjëra origjinale po. Dhe me udhëtimet e bën në mënyrën tënde normalisht, sepse ka është botë shumë e madhe, jo vetëm udhëtimi, po çdo lloj gjëje ka lloj, don lokal ka këtu, lokal ka më tutje, lokal më tutje, noter ka në çdo vend, një rëndin mund ta bësh me çdo lloj mënyre. E ardhmja është në internet, duam, s'duam, domethënë unë mund të qartulloj pa telefon shumë herë njërën tjetër, po e dim që ardhmja bëhet në internet, e dim që gjithë njerëzit janë tërë ditë në telefon dhe nuk janë të vësh ti një tabelë në Dajta apo njërën tjetër, marketingu është atje, reklama është atje, klientët janë atje dhe nëse 100.000 veta të ndjekën ty, me këta 100.000 veta mund të bësh çudira. Janë 100.000 veta që janë klient potencial, janë miq potencial, janë njerëz që të mbështesin dhe mund të mbështesësh dhe mund të mbështesin gjithë jetën. Kështu që mendoje një, nëse do të vesh 100k në TikTok, kjo është e gjithë rruga. Kalofshi sa mbukur. Dhe po vajte 100k, më dërgoni edhe mua 5 euro. Që të festoj, do më thënë që vajte 1.000 veta. Me 900k. Jo që bëhen VIP-a ata, po marrë dhe u 5 euro, këtëm 5.000 euro në total. Shiko? Bëfshi qef, që keni në një ide tjetër, ma shkruaj në komente.